zona të tilla nuk i besojnë informatorëve vendalie aty sepse ata njihen gjithë me njëri tjetrin. As informatorëve të rastësishëm. Unë besoj që vendalia një herë përveç se ka rrezik të dekonspiroj, ai është absolutisht i pamundur për të ofruar si bashkëpunëtor sepse janë të gjithë në kuadrin e panikut aty. Ndërkohë që informatori i paguar profesionist për të bërë ndjekësin ka dhe janë pjesë të grupeve kriminale, se grupet kriminale ja kanë dalë tani të organizohen, të kenë logjistik. Nuk mund të shkojë dot një fytyrë re në atë zonë. Absolutisht ja. Nuk shkon dot. Jo, varet në çfarë rekrutojnë, në momentin që banorët e zonës apo personat cilët merren me ruajtjen e zonës konstatojnë fytyra të reja, njerëz të rinj, automatikisht bësh pjesë e vëzhgimit nga banorët e zonës. Kështu që është shumë e vështirë që atje të futen informator të rinj. Kështu që këto pistat janë shumë. Megjithatë, dhe pista më falin, dhe pista kryesore, nëse domethënë që pa diskutim policia po e ndjek, pista kryesore është ulja e dritave. Që ke ulje e dritave, duhet konstatohet që a ka qenë e rastësishme apo e organizuar. Nëse do të vërtetohet që është e organizuar. Sa ka qenë rrezja? Që aty ke gjithë zona. Ka qenë gjithë zona patjetër. E keni rrugën e shumë e gjerë situatës. Patjetër, që ka qenë gjithë zona sepse ky është ajo që në farë forme e ka bërë dhe më të vështirë ndjekjen e dinamikës të vizës autorëve. Janë marrë në pyetje përpara SOS. Për momentin hetimet e policisë janë fokusuar vetëm tek pjesa e zonës aty, pra për të mbledhur sa më shumë informacion nga zona. Sepse nuk është vetëm një informacion që do thritë dikush dhe do japi deklarime, se momenti që e thret për dhënë deklarime askush nuk të thot asgjë në atë zonë. Por nga ana tjetër po punohet edhe me informacione të cilat vijnë në rrugë operative, sepse as Marken Haka, as Walter Bami dhe as asnjëri nga këto personazhet e famshëm me cilët ku kishte konflikte nuk ka dalë për të qelluar vetë, sepse dihet që gjëja e parë po ndodhi një zonë, po ndodhi një vrasje, me kë ka konflikte ka ta do shkojnë të parë. Ka nevojë të bëhet edhe nuk vrasin vet, janë persona të tjerë të cilët kanë bërë ekzekutimin. Do pyetën të gjithë. Me pagesë, kanë qenë vrasës me pagesë mendon? Nga dinamika? Shiko, nga dinamika e ngjarjes nuk mendoj që kanë qenë vrasës me pagesë, ata mund të kenë në organizimin e tyre të strukturimit si grup, kanë edhe përcaktimin e roleve dhe i kanë të ndara. Unë besoj që në dinamika e ngjarjes na tregon që jo vetëm përkushtimi, po le të themi këmbgulja në vite që të realizohet pasoja, të jep të mendosh dhe të krijon idenë që jemi përballë faktit që ka patur një mirë organizim të gjithë dhe një pasoj të dëshiruar me se zbën. Pra kjo pasoja duhet të vinte. Dhe si rezultati kësaj nuk mund të besohe një grupi që paguhen si të tillë, por janë individ të cilët gëzojnë besimin e veprimeve që do kryen për të sjellë pasojë. Dinamika ngjarjes tregon që edhe sikur vrasësit ka individ të cilët janë të përfshirë në ndarje dhe që janë brenda aktivitetit nga jashtë, shoferi ka qenë patjetër i zonës. Sepse që të lëvizësh me aq shpejtësi të qarkullosh, do të rrugita do të ish rrugët dhe ti nuk mund të futesh në zonë ashtu si sa legendi. Ne kemi vajtur edhe si gazetar, edhe ata të vëzhgojnë dhe të skanojnë edhe ditën. Ndark nuk ka shans të shkosh dhe të futesh në zonë, qoftë nuk ke një person të zonës që të shoqëron. E kuptoj. Nuk ndodh kurrë që ti të futesh edhe gjatë ditës në zonë, ose jetë me policinë, ose bëj gjithsesi 30 plumb.